Skandale. Nuk ka më Klea Justin. Nuk ka më Benart Belerta. O dhe që ke më qajo, burë, që ke për që qanë? S'ka më La Villa Drama, Jul, për që të bëjmë? Jo, që të me, s'ka më, e ma ginti. Bëti pse sham ngushëllomut paktën? Po i kërë që ngushëllimi do ti... Pse? O zima, po si ka marrë rje dhe ti... Ne, dhe ishëm në kulmin e famës. Pse? A nuk e parë që anë shkruajtur të asku i Kleas? Qa kanë shkruajt? Qifti sekret mendoj që janë Desi dhe Juli. Da këshëm grënë në i qikë bukë më Adalina Majven! Nëjsa e ne fillojmë emisionin pra se qikti sekretiv Viles. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Skandale! Derdëm shumë lotë në fillim, pra ne vendosëm që t'i fshim lotët të herë dhe ku ka më mirë se me litrat petaj. Pra, fshim mirë se... Do shajmë shumë këta episod. Qa bëm kësaj radhe? Ne këtë javë kishim sfida pak sa më të buta se zakonisht, dhe kuptoni vetë pse. Sfida e parë? Sfida e parë, bëni një sfilat mode. Asa na shkon, kështu si jemi bëj herë sot, asa na shkon. Si ikona. Shofim i qik. Ose me kemi qapë për sot super e bukur. Unë dhe vesh për dita atë tani. Nëjse, sfida e dytë, bëni një film të shkurtër. Qa filmi do bëjmë? Film tradhtie? Tradhtie. Apo se na shkoni çi? Unë e di. Normal tradhtar jete. Gjitha ato vite. Qa ke, moj? Ori seriozisht e ke. Tratove. Pa shëndër të në tratove. Pe ëndër tratova? A jem vete. E ku tratova? Unë isha këtu të flej me ty. A jem vete, qa ke? Fej se u bëra shumë emocionale, më nduk së në tratove. Ka në bëjmë, mos qaj këtë palije të shi, thasha kishe. Kretë në gjesit, na mërë një. Na fshi, do. Fli gjumë aty thasha pate, unë të tratoj kur ty. A jem vete. Mos qaj, po thuj si të në trejtë, joj. Okej, ne tani do bëjmë një garë. Qa gare? Ku shet më shumë letra? Tani kemi garën me Julin se kush shep më shumë letra petal. Kush do fitoj ju? Normal që unë. E po, kush i shep më shumë dhe kush i shep më shtrenjtë, shofim. Shojmë. I'm selling some paper for the rain and to wipe your face because of the water. It's 5 euros one. You're only taking cash. How much pieces do you need? Oh, only one Only one? or two. How Okay. much for one? Huh? How much is one? 5. 5. Okay. Okay, then you can give me Okay. this one. So, 5. how perfectly is this? Okay, thank you so much. It was a pleasure doing business with you. Have fun, bye-bye. 5.000 lek, Jul. Rri. Do ka 5 vjeqen. Ik moj. I see you girls are having so much fun. Do you want to cry? 10 euros. Think about it. Where would I put this big roll? Big roll? Okay. 100.
Well suffer. Thank you. Të duhet i letër për shi. Njeva, të duhet i letër për shi. I letër për shi të duhet, që si po bie. Ose për lotës, të shashi qi. Okej, për lotës. 10.000 lekë i copë për ty. 10. Po. Hame, tash është e mirë, është petal. Okej, vetëm për ty. Okej? Pra. vetëm për ty. Për përmajtë, mirë plek ti herë. Na. Mund qash rehat. Ashtu, e? A, të bleva? Po, mbleve. A, 10.000 lekë. Tani, urdhra. Shumë faleminderit, urdhëra. Faleminderit. 2 copë, 10.000 lekë. Okej. Mos ta shpejt? Mos kam qenë i të merë shumë u kështu. 210.000 lekë. Do ma, për. Do t'jap më tepër? Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Qarje të mbarë. Unë që kam për biznesmene. Qa thua? Sa lekë mundi t'gjerë kësaj unë? Po të më bëshaj të një zë e blesh, do t'a blesh pa tjetër, goca gocës. Po në rregull. Okej, faleminderit. Ja. Ty shtoft zoti, faleminderit. Duke si për lagesh, mund t'a përdorësh për kështu. Sa me inteligjencë. Dole tani, se kisha nevoj pasi, si që dini pikat e shiut, na prishin bukurina dhe ma kopin. Po dhe unë prandaj erdha. Po sa kushtohen për gjithë ditën, se ndoshta nuk do kem çadër mundësi me ble. Do t'a blesh gjithën. Po gjithën. Kjo shkon te 20 që tani, se një copë e 70. Po të kisha thënë dhe 30 isha gati ta bleja, pasi është mos e nevojshme. Ja ku i ke 20, ke edhe 2.000 lekë me pi një kafe. Des, me lërë të mbaj dorën. Jo. Unë fitova. Sa bëre? Vëra 50.000 lekë, më dha njëri dhe 2.000 lekë, po s'po i shuaj se ma la bakshish për të përka. Kështu që po i ke qes tjetër se e nxora. Po brej, vetëm 25.000 lekë, ua, me shumë e hile. I e gocë, i kanë më qef gocat njerëzit prandaj. Mendoj që ka me litrën për talë. Mund ketë kjo. Unë po i ke qes tjetër. Hajde drejt bashkë me më shumë. Mas, më si fitove, sa i lato, me hile ma bërë. Normal që do fitoja unë. Me që nuk kemi më levila dramën, kësa i radhe zgjodëm What the fuck? Kostianit, Fatosit edhe Artemis Trenjës. Po me lafe merreshin të reality, me lafe merren dhe kaq që okej jemi. Më rregull jemi, hajde të shohim një çik. Përshëndetje njerëz. Përshëndetje dhe ju cuna. Me kem fare që nisin hyrjen, se cili është në botën e vet. Misi është aty thot, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Ky Kostiani është Fatosi është a ka mundësi të flasja moderatori, ju lutem. Or jam shumë kurioze si kanë pasur te ajo skaleta që ka bërë Fatosi. Hyrja e pa përcaktuar. Hyrja foli gjithë pa rend. Që misi më në fund na bëri një kompliment. Po ju do ma bëni një kompliment siç ma bëni. Hajde bëmi kompliment Misit. Misi, sot je vesh, okej. Duket sikur je larg të episod. I ke krejt flokët sot, bukur, pëlqejnë. Duket sikur je përqafime të mira, ku lahet. Ka diçka, sepse unë dhe në Instagramin tim bëra një komentim të shkurtër për Elsa Lilën. Unë Instagramin tim thot Kostiani, sikur Kostiani bën analiza, njohin gjithë që bën analiza super të mira tek Instagrami i tij dhe unë kam bërë një super analizë të bukur, ajo. Po, shumë e thellë analiza duket. Unë madje sa dua të marr vesh në lajm, shkoj te Instagrami Kostianit, a ka postuar ai apo jo, që ta di a është i vërtet. Bën shumë të sakta. Kostiani është fiks nga ata njerëzit që kanë Instagramin me 300 follow edhe ka një tik blu aty. Si ju duket juve një herë si çuna, si një sy mashkulli? Unë nuk jap asnjë koment. Po ndoshta janë dritat. Ore, Gjensila, kë ka pyeti herë Kostianin. Gjensila ka ikë aty, ka thënë mi bëni si të këtij. Kështu i dua. Ndoshta ishin dritat? Nëse ka bërë fiksi kosti. Nuk gjaj me unë s'du me komentu, s'du me pa. Që Gentila ka një super trup. Nuk e mohojnë dot. Bravo. Allah i qof ka super trup. Pra ti e shikon edhe rri. Ti e shikon edhe rri. Po rri mos të qof. Ti e shikon edhe rri. Rri, vetëm e shikon.
Tosi. Cila gjithmonë, po, është vënë vitet e fundit në pikpyetje edhe për punime të tjera në trup operacion. Punime të tjera në trup, ustallesh ajo në Gjencila. Punime, të ba laç punime Për në trup. ndërtimet e reja që ka bërë kohët e fundit, për stukon që ka shtuar. Jetë në mënyrë për zgjedhje kam pa. Tu më pëlqen shumë se ky është plan bulimi, ndërkohë që flet vetata Deni. Po. Kosti dhe misi që urrehen, s'po e gjejnë fare thjesht po shoh njëri tjetrin janë. Ta mora pyetjen. Dhe Fatosi që ka bërë zone out prap. Nuk po sheh Gjencilën për lej. I ka çu si tani. Të bëj si më thënë këngë për atë publik që më kanë mbështetur dhe ka pëlqyer gjithmonë këngët e mia. Sa do i madhe se i bove tjetër. E vërtet. Vedat. Pa, pyetja tjetër. Ata kanë gjuhë që thotë kam një karrierë muzikore shumë të mirë dhe mezi pas të rikthehem. Vërtet po. Po se atë tani. Pyetja dia si ka plas fare çka ka thënë. Kishte bërë zone out, se kanë gjuhë fare çka ka thënë vetata Deni, thjesht ka kalu ke pyetja tjetër. Kjo ishte diçka që do e bënte misi, po kësaj radhe janë mbajtje për vete Fatos, ishte rast asaj. Dhe në festival ne kemi pas përfaqësime të dinjësishme edhe në Eurovision. Dinjësishme. Përfaqësime të dinjësishme. What the fuck? Showbiz, artikulim, të dinjësishme. Okej. Po Fatos. Ndërkohë që shkëputim lidhjen në Vedatin. Sa më kishte marrë malli. Jo, le të ndalem. Vedati një kollos më në shish. Shiko, Një kolon Vedati. Teatri kollon. 300 kg. Kolon. Të shkëputim Vedatin ta ndajmë copa. Dhe ta bëjmë kolon. Kolosa bu. Se mos timin e gabimi, se mos të vërtet Ja. kollos. Më pëlqeu dhe ajo çfarë tha që ne jemi mësuar tha në Shqipëri që artistët prodhojnë shumë këngë. Unë jam mësuar për herë. I treguar, i kam mësuar. Avasos. Në emision, dinjësishme, kollos, mësuar. I kam mësuar. I kam mësuar me këto duar. nuk i përshtatet shumë Enit, zonjës Eni, Big Brother? Për asnjërin. As shëretja? Pse shëretja mund të jetë interesante? Shuret janë bik. Do bëte super lëzë, do fitonte fare, ma super intrig. Nuk të pëlqen? Nuk i ke parasysh Megi Pojani që është prezantuese për Puthën tani dhe Hati vajza me Shami në TikTok. Nuk i njoh. Si një? Ka pyetur njerëz që ato moshës së tretë dhe thot, nuk e njeh? Hati në TikTokut? Ti e mreku? Ke social media, i shef në herë, ti ke jetë apo çfarë? Hati sa mbesa atyre, si një hatin ka. Hati TikTokun goca me Shami, ti e mreku? Nuk e njeh? Ti qofsh? Ka bërë atë kërcimin viral. Pse shqiptarët duan skandale. Duan skandal. Absolutisht! Shqiptarët duan skandale! Arjan Çani është super i zgjuar dhe njëri shumë i lexuar. Nuk e di, unë e dashuroj të rrinë. Mendoj që publiku do njëjtë janë komplet tjetër të Arianit nëse do e shikonin. Do ta shifrim nga mesi këtu vetëm kaq është. Ndërkohë, Okej, shumë dëshirë specifike për Kostianin që të shohë Arian Çani nga mesi e poshtë. Duhet të futa patjetër mbik ta shohësh nga mesi e poshtë? Kostian, ti e shkruaj shtëpi. Ja dua shumë mendjen, se nga mesi e poshtë janë para kohë. ka dhe ajo një nerv të saj. Po, Luana është mastermind, nuk e di pse kam këtë. A është virgjëresh Luana? Jo, peshor, nuk e di se ç'është. Është virgjëresh. Më pa lidhje, mos ka gjë një energji ujori Nuk aty ka pik brenda. informacioni për Luana, thot, ç'është ajo, se s'e kuptoj fare, po është mastermind, sa njoh shumë mirë atë. Kontradiktore fare. Megi nuk është humbuese? Have you seen her lately? Okej, po. Jo. Edhe në këtë, and actually, just like that, I wanna tell you about it. E ke serious right now? Are you serious right now? I'm like really sorry about that, po tash jo burr. Tashio, man, please, like. Eni do ishte mamaja e Kur të zvieshin ata jeni aty, mirë se erdhët, bëje pa Kostian. Jo, e di pse, e di Kostian, you are like so English. You have to pay me for that, more e vesh ti. Nuk e di ku e kam mësuar anglisht e këtë, nuk e di pse po flet me Fatosin, si ku e kupton Fatosi, kupton? Ai s'di mësuar, thot. Fituesi vjen Moza në studio, thot si u ndive, Moza. Po çajë Si u ndive? Qa kem mësuar këto kode, i thot moza miti. Qa ke mësuar mi, po si u ndive. Po çajë këto emisione, do ta fitoja unë. Pikërisht do thoshte Moza, të çajnë këto emisione që s'din si me fal. Mësuar, ndive, kollos.
Wow, what the fuck, majni man. Tani bëjmë thirrje shtëpisë së vërtetë të Big Brother ta marrë parasysh Ta të propozimin ton se edhe ne na punon një çik truri. Shiko, Kjo ha debat. Misi, e thënë nga Misi, ha i qik debat, i punon një qik truri. Nështë Misi, se këture dyve tjeve jo. A i do të mësoj qik anglisht, do të ndryshoj fjalin, ky flet ky... E kam për bigun jashtë të burë këta, jo për Shqipëri. përmbytja ishte në skenar apo Jo mori në Këtu po fliste i ftuari, që ishte në 2XL, po fliste për filmin e tij, që kishin pasur një përmbytje që doli jashtë skenarit. Dhe Fatosi bën ironi, dukshëm dhe i thotë që përmbytja ishte në skenar, Misi, jo Fatos i budal? Po jo ndodhi me vërtet lesh përmbytja. Fatosi është shef të thotë, do të marrë të 200 euro. Nuk kuptuan kur. Po ndoshta nga që nuk ka thënë anglisht, që ta ke kuptuar Kostiane. Ka për të thënë pastaj kam të mësuar një mësim unë ty mas emisioni. Ka rënë impakti goxha i humorit në Shqipëri. Do me thënë përpara disa vitesh kanë qenë disa programe humori, por dhe me një peshë shumë të madhe, pra që gjithë njerëzit uleshin përpara koltukut dhe Absolutisht. Unë literalisht ka një emision shumë bukur humori ulen para koltukut, televizorin mrapa dhe shaf. O, Misi! A i shkreti dhe ja thot, ulesh para televizor, jo thot Misi, koltukut. Ja mu më doratorja këto. Ma pak të koltuku këtë. Ua, që më shifet një emision humori ulen para koltukut ta shaf. Kjo më t'i bukur. Andrea, e di çfarë dua unë nga ty. Dua të dëgjoj një varsolet, diçka për të qeshur. Po, thot Andrea, Artemis Fenja. Po, thot, what the fuck? Fatos, Kostian, se jeni për qeshur. Po, kjo intervista që më bët ju mua sot. Nëse unë dua shumë se kjo është skena fundit të më duk. E fundit qeka. Ishte skena fundit të WTF dhe po pyesni vetëm pse kemi vendosur WTF, ama? Se kemi vendosur Kostianin dhe Gjensilën. Një wet look shumë i bukur kë. Ne kemi vendosur thjesht për një pauzë sepse emisioni i radhës është The Dalina Show. Po. Ne vendosëm të marrim Alo. Jo, kemi marrë konfirmimi, për zote nuk e tallin. Nuk... Ore, kujti për ti marrë? Moqe la vila dramën, kam për ta marrë Dalina Show. Oh, që të bësh? Që të bësh, re? Që të bësh? Hishe mërë fare. La mylla, e pe. Da ishim ne këtë nga puna të she. Haj. Ty ishte live streami, ne, pasi të Marsikë nga fillu. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në... Am falni, asë. Kështu Ridalinas, derisa të emisioni ke 3 orë aty. Nisi. Po, sepse ajo gjithmonë me mua, por jo vetëm, nuk më ka falur kur një dashuri, një mbështetje. Po ta shifni, Dalina këtu ka përpëlit si diku të 30 herë. Zorta ke gjuhë? Që është jashtë normale. Po? E kuptoj. Këtu është emisioni turit. Në turi ka thënë diçka që është pak. Ne nësë do në lejoj se do pushoshim nga puna, pa ati lejohet. Okej. Se ta kjo është klishe, kjo po e thonë shumë burrat në ekran të Kastile, po nuk e them Kastile. Unë bëj një kështu gjithmonë, para se fillosh lavdërosh gruan ose burrin. Okej. Kam tingën në emision. Ta kishe bërë më para. Po se kam eksperiencë prandaj. Ta kishe bërë më para, ta kishin bërë ty më para. I thot Alina, unë bëj një kështu që mos ju marrim sysh, kupto? Për burrin ose gruan. I thot Turi, ta kishe më për vete? Alina, qatë të bo? Qatë do në mërë? Më kërë më shpia dhe më shatë? Dhe më bënë disë? A i fillon të qeshi parës të thotë. Kërë është a i gjej a i shfani sa që i këtu. Të thonë me vete, ati atëma për jo, më të më plasi me shkilma me jashtë emisionit. Vetëm Sandarat ka prerë ty kokën. Ja po, tashi një gjë. Po, thonë që gjanë me mua, ka momenti që thonë që gjanë me Orindën, po nuk ka rëndësi, unë dy gjëra doja. Kokën mos ta kishte si unë kam një kokë të mirësisht shëmtuar, e kam kështu si shtypur shumë nga mbrapa. Shumë sigur të ka në njeri me në Gurberati. Sa për krasoj, tha, Goca ta ka kaput kokën ty, thot Goca, kupta? Ky thot, e kam kokën në shtypur, Dalina. Ke pësu në aksident me në i Gurberati? Pse Gurberati?
Berati. Pse është kaq specifik? Ndoshta ne nuk e di, po pse ka gur? A ka ndonjë superfuqi guri Beratit që sa ditë ja përdor të desi? Kështu që Orinda është një bekim për mua. Qa burri e ti? Qa burri ja. Ta burri jam. Si a thonë një ton kështu pak si me neva. Qa burri e ti, mas? Qa burri e ti? Po ma kthem duket. Sa të burra të lulet, fantastike. Kjo është dhuratë nga e ftuara e radhës, unë Abida në fakt, edhe pse unë i dua shumë të gjithë të ftuarit që vinë këtu, jam kënaqur maksimalisht me të gjithë. Por kjo ishte një surprizë shumë e bukur dhe ishte një surprizë që ka ardhur në mes të stuhisë, në mes të furtunës, në mes të shiut. Kështu përshkruante mami im rrugën për shkollë. Po nëse unë deri kryoj tani si kanë ardhur lulet Dalinës, kupton, në mes të shiut, stuhisë, ja e shofi. Lule për dalin abuzin, tu është? Shprehjet e tua nga një këngë është një shpreha ime tash, është një edhe femrën e kam kam fansë, është the best. Sepse unë kështu jam. I thot ti ke një shprehje që më ka motivuar shumë, më ka dhënë shumë shprehjes. Fat Billy Holko ka Është shpreha ime preferuar, por motivi im ka qenë kur Tajna ka thënë burri, i lëm shtet për muri dhe unë që atër i kam shtet në mur çdo ditë. Unë zemër qaj dhe gjithmonë shoh një tekst të Tajnës. Shumë e fort kolumbian. Po më ndjekin këto shprehje. Po, vazhdo na bëj ty Marijuana. Fjapin fort. Pak para se mu bo dritë është shumë terë. Që gjetën kur dënë me gjujt, e ngrej një herë mbrapa shumë. Sa ma shumë që e ngrej mbrapa, qaq ma për para shkone. Unë kur jam konë shumë keq, talim ka ndodhë diçka shumë e mirë. Fatin e një gjithi të këputur e vendos era. Nëse sot bie shi, ti lagesh. Që ka ndodhë spiritual në duket. So la ka thënë ja 3 gjëra që ishin më thënë shumë të dukshme, po ta tërheqësh i gjetën, shkon larg. Wow, sa larg pamse. Po ndodhi gjë e keqe, pastaj ndodhi gjë e mirë, wow. Ti kote pas ke humbur për spiritualist. Nëse keni vënë akoma ne kemi marrë disa pjesë nga shumë emisionet Dalinës, më të disa me të ftuar VIP, disa me seansa terapie, disa me histori. Spiritualizë. Tash energjia, jam këtu disa ditë nëse se pastroni energji kam e mitë. Lajme se për harë. Do të kjo që energjia time do ikë këtë divani gjatë gjithë ditës se kështu të dalin e pamarrë, se do të çekës pastrimi kimik direkt sa ditë. Do të ngeli këto për eka. Shmëj me bo një kongë që ka me prek zemrën e krejt botës. I thot Tajna që unë gjithmonë ulem dhe them unë do bëj një këngë që ka me prek krejt zemrën e tënë botës. Buri! I kam shtet për muri! Shajerin e ke bal edhe s'di me knuti! O zemër ma unë ka prekur shumë thella e këngë, aty nuk kupton do. O zemër, ndoshta se kuptoj unë se kam arrit një fazë tjetër zemër të Master Manifest, you know, që tani nuk jam me ty. Okej, Kostian. Tani jam tish koncept. Kam 6 imazhe, të cilat unë do doja që të merja direkt reagimin e parë, se çfarë sheh dhe çfarë të lidhë me këtë imazh. Dhe me që jemi te radiumi edhe unë doja të ndihesh edhe ti po kaq spiritual, prandaj përgatita sa imazhe me kuptim shumë të thellë. Një sekondë, se më duhet të bëj pak cleanse, të papaj S'ka që se dhe qoj dhe unë këtë divan në pastrim kimik pasaj. Që është okej. Po, këtu kemi një spiritualist Laçe. Okej, unë jam këtu në Laç, unë parë se të vija në Andale. Isha në Laç. Te gurda e Laçet. Po, qa të me thënë kjo imash? Më thënë kjo më jep shumë forcë, mendoj që është pasionante dhe mendoj që unë aty kam 2 këmbë. Shumë aura më dha kjo. Tani kam kohë që e studioj. Po, këtu është fotoja e një dive paqësore. Po. Okej. Mu kjo më jep shumë buri. Dhe po ta mendosh dhe pjesa e druri. Mbështetjes prej muri. Druri ka qenë gjithmonë mbështetje dhe është simbol fortësie. Tu është një dem prilli. Okej, dem prilli.
Qa të jep? Kjo më jep pak Justin Peshku, duke thënë për Klea Ballia. Më thënë, nuk di nëse njeh si koncepte, po të studiosh... Është koncepti çka ke boist. Po, ti pas ke lexuar? Po, unë e di, jam Ndjen shumë shumë... mirë kur njerëzit domethënë e kuptojnë shumë mirë atë për çka po flasun. Tu kemi një gjarë për kombinate. Okej, nëse ti nuk e di, kjo është Duduza. Duduza është gjithmonë kur ti lëviz, po lëviz në mënyrë që është pak weird, pak, më thënë, mos ma trego aman se më jep pak. Të lutem. Okej, është Julieli. Julieli. Ha. Okej, duke marrë parasysh. Kushërira e dytë Arielis. Edhe unë aty po mendoja me thënë drejtën. Po ta shohësh është peshk. Peshk mbrapa. Kalim prapë në teorinë që ke boiste? Po, kjo është teoria nën teori. Qa ke boiste, po janë peshqit. Dhe peshqit bërtasin, sa herë që ofin Julielin, më thonë kështu është mitologjia, sa herë që ofin Julielin, thonë qikashtu, dhe më thonë jep gjithmonë këtë lloj energjie. Ka ish aura, më dha kjo intervist, ka ish energji, ka ish... Përqejo? Dashurosh në kërcime gjë më erotike, më fal ta them. Gjë më të vdes për kërcim. Unë vdes për kërcimin. Unë vdes. Mbas jush edhe Ledit edhe Gert Vasës nuk e di mund që vdes, ato që e din baletin unë baroj. Dhe të dashurosh dhe kërcyra që jam më erotike e mundshme, kështu që unë përfshirë dhe mua shumë jemi dhe... Unë përfshirë dhe mua. Tani, a u dashurove me mua? Kjo gjë më erotike, të pëtëm. Unë nuk lejoj gjërat erotike këtu. Jo, ama mos na bëj këtu, mos na bëj mu këtu. Dashurove? Gjë më erotike e mundshme. Na fal aman, kur do të ish botalle, mi tu dhe pas ta pushot të duam shumë. Ti ke shumë të drejtë, shumë erotike. Vllai po themi që para se të përgjigjem, I can hear you talk all day long. I love mënyrën se si ti e artikulon ato fjalët. I love it. Se më përsi i arrim bashkëve, ti pas ke lek, të dyja pa burra. Okej. Ky zëri mos është Kostiani se po flet gjysmë anglisht gjysmë shqip. Mos e ka kamuflu. Dyshoj që Kostiani do flirtonte me Dalinën, po okej. Nëse Dalin si pëlqeu tha, ti ke lek, të kemi burra, hajde shpirt. Në fund më doli fati. Vdes me dokumentat, me prinapet, me këta. E ti, unë e kam bërë planin që unë gjithçka do të transferoj në emrin e mamit, se ajo nuk është e martuar, s'ka burrë, është vetëm edhe... Që ke gjithë skema, me këto skemas. E tha planin në një emision që ndiqet kudo, sidomos në diaspor, e tha planin burrit tuaj në gjuhë. Po ti që ke budallashe fare, do ta tregojon ty mamit tënde në lekët që ke për t'i fut ke mamit ti. Dalina mërzit se i donte vetë. Mas. Do të lidhe me mamin Dalina. Më falj pse ishte aq i sheshur të pasur, ishin 3. Lek. Ti do më thënë, nuk e di, duhet të ishe në një jetë paralele, mos ke qenë dhe kështu komedian, aktore komike, sepse mënyrën se si Erofenti të duket funny, por është tamam se komedia nga drama lind, nuk është thjesht komedi sa hajde të qeshim. Dhe komedia jote nga një dramë shumë e madhe, më pëlqen shpirti që ke, se kam shumë qejf njerëz që qeshin për ato gjërat pak të ndihmon një çik. Po çështja është që po e zvoglon dhimbjen e saj, po prap. Po na fal Jona. Jona se fal Jona. Ajo po flet për traumën, e ftuar po flet për traumën në lidhje telefonike, Dalina thot, po ti që ke lezetshme, ti qeshke me traumën tënde. Që ke super komike, a ke qenë komediane më vonë? Jona, Dalina fokusohemi, ajo po përjeton një traumë, po më fal. Dalina, disa njerëz qeshin nga trauma? Po, e drejtë. Harroj pak ishte ka të qeshme të ftuar. Këto 40 vitet të paktën, po themi, në vazhdim, çfarë të këndër mund të bësh me bashkëshortit tënd? Ja, ai tri aty, unë këtu. Qa do bëjmë për zotin? Qa do bëjmë pa i zotin që i keni këtë emision? Për referencë të këtë episod, e ftuara po fliste për faktin që burri vet ka 40 vite që nuk punon fare, nuk e ndihmon fare, domethënë është thjesht out fare në martesë. Dalina e pyet i thot, po çfarë do bësh me burrin tani? 40 vitet e ardhshme, kupton? I thot, po çfarë ti bëj o gru? 40 vitet e ardhshme, po t'ja parashikove sa doroj. Po tha aty, mi e tha aty. E ka thënë emision, qa ti bëj ma? Ka 40 vite me të s'ka basi, qa të bëj ma i qka e Dalina priste? Po unë që bëra këtë pyetje, priste na i përgjigje filozofike. Nëse ne shijojmë shumë, të lutem Dalina mos na pusho, që të bëjmë, nëse të pëlqen domethënë të bëjmë prap për Dalina Show.
Po, në qëfë se jemi fani. Të lutë. Dhe si që shumë fani, unë më është dash shoh shumë material, që të përfëzdi shumë, po shumë bashk, sepse janë 5 orë emision se cila, por gjithsesi e shijuam se ka shumë fan edhe pse është për seanca terapie e tjerë. Dhe kemi punuar deri në 2 natës si ta dish për informacion, Thjesht kemi punuar deri në 5 të mëngjesit bashkë të dy, domethënë për të pa këtë emisione, po thjesht e ka. Ta kesh parasysh, na rritron. Dhe nisi me rubrikën time të preferuar, sepse vetëm unë mund ta shqiptoj tamam këtu në top 5-shën, dhe këtë javë kemi zgjedhur La Villa Drama. 5 pengje tona nga La Villa Drama. Pra me që unë mbyll, po mos harroni, domethënë ne La Villa Drama është e mbyllur deri kur të shkojmë ne 200k subscribers. Kështu që bëni subscribe, okay? Që jepini që ne t'i bëjmë prapë reaction. 5 pengje më të mëdha nga La Villa Drama. Në vend të 5 është emisioni Kisianët si po zgjat një vit. Është përmend 1 milion herë. Nuk po e shohim, shpresojmë ta shohim. Me shef do e kishim. Ta dima i mbylli kullerat kot apo si. Në vend të 4 është dilema jonë më e madhe që s'do zbulojmë kur çiftin sekret. Edhe mund ta zbulojmë, se shkojmë 200k subscribers. Edhe mund ta zbulojmë. Ju e dini vet, po të ishim 200k do e dini. Në vend të tretë është fakti që ne do shohim Justinin dhe Klean veç e veç, domethënë. Nuk do i shohim Justinin veç dhe Klean veç. Sepse gjatë gjithë La Villa Dramës i kemi parë bashkë, kemi parë vetëm situata që janë zënë, kemi parë vetëm duke u puthur, duke u ripajtuar e tjerë. Duke vrapuar në përshkallë për kate të tëra. Që fan do ishte ti shifnim Klean duke bërë diçka, Justin duke bërë diçka tjetër. Por që çfarë do bësh? Kështu no. Por që me vetëm 200k subscribers ju mund t'i shihni. Dhe në vendin e dytë nuk kemi patur kur një sqarim të Flori dhe Kristallit, se ndan nga hiçi. Në vërtet na iku këtë storyline i Flori dhe Kristallit, na iku kështu. Se kuptuam, u bë Aldi Kristal, wow, çfarë, se kuptuam fare ku iku Flori Kristal. Kështu që s'do shihnim kur këtë storyline. Por që prapë për ta përmend 200k, edhe më të shohim. Dhe në vend të parë, ne nuk morëm vesh kur kë donte Aldi. A donte Kristallin, a donte Kisianën. Nuk e tërhiq njërën. Po tjetër. Se morëm vesh kur kë donte ideal, me cilën do përfundonte. Por që prapë, po të ka 200k dhe mu ta marim vesh. Oferta fundi. Nëse ne shijuam shumë dhe më të fënë, dhe Talinën dhe gjithë komentime për La Villa Dramën. Dhe pushimi që do vi pas kësaj. Do na mungoj shumë La Villa Drama, derisa të shkojmë 200k, prapë. Kështu që deri atëherë, jo deri kur bën 200k, po deri javës tjetër nga unë dhe nga Juli. Mua! Puci! Andale!